Për ngritje të flamurit, qëndër, zëro! Kosova po kremton sot për vjetorin e 13 të shpalljes së pavarësisë së saj. Monumenti New Born këtë vit ka pamjen e uniformës së ushtrisë në nderim të sakrificës të gjithë atyre që dhanë jetën për paqen në Kosovë. Pozicionu, silo! Ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani tha se rruga drejt pavarësisë së Kosovës nuk ishte e lehtë dhe as e shkurtër, prandaj secili hap më tej duhet të bëhet në mbrojtje të saj. Në këtë 13 vjetor të shtetit ton, përpjekja e dikurshme për liri është ndruar në përpjekje për ta forcuar shtetin ton, jo vetëm në planin e brendshëm, por edhe atë ndërkombëtar. Liria dhe pavarësia e vendit nuk janë aktet e vetme të bërjes së shtetit. Për para nesh kemi një rrugë të gjatë për ta përmirësuar pozitën ndërkombëtare të vendit ton, për ta rritur mirëqenien e qytetarëve tanë, e për ta bërë Kosovën streh të sigurt për secilin qytetar tonë. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti tha se ka shumë punë për ta bërë Kosovën vend siç e kanë menduar të gjithë ata që dhanë kontribut për themelimin e shtetit. Pavarësia e Kosovës është një ndër e realizuar e gjeneratave që sakrifikuan çdo gjë. Ndërkohë që mbetet shumë punë për të realizuar aspiratën për integrimet euroatlantike të Kosovës. I tili ishte vizioni dhe amaneti i heronjve tanë, të cilët në ndryshuan rrugën në luftën shqirimtarë. Kosova shpalli pavarësinë e saj më 17 shkurt të vitit 2008, 9 vjet pasi ndërhyrja e NATO-s i dha fund luftës gati 2 vjeçare që la pas vetës mbi 10.000 të vrarë dhe mira të zhdukur. Shpallja pavarësisë së Kosovës është një ndjenjë veçantë e papërshkrueshme edhe besoj e papërsëritshme deri në Bashkimin Kombëtar. Uroj gjithë shqiptarët kudo që janë festën e pavarësisë së Kosovës dhe bashkim sa më të shpejtë kombëtar. Me tregu drejtën është e papërshkrueshme. Është ndjenjë mirë, liri, pavarësi, gjithat mirë të dhurojë gjithë kosovarëve ditën e pavarësisë. Pavarësia e Kosovës është njohur nga më shumë se 100 vende të botës, ditë më parë edhe nga Izraeli, ndërsa vazhdon të kundërshtohet nga Serbia dhe aleatja e saj Rusia. Kosova dhe Serbia, që nga viti 2011 janë përfshirë në një proces bisedimesh me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Bashkësia ndërkombëtare po bën thirrje që bisedimet të jenë përparësi e punës së qeverisë së ardhshme, që pritet të formohet pas zgjedhjeve të së dielës në të cilat fituese doli lëvizja vetëvendosje. Kryetari i kësaj partie Albin Kurti ka theksuar se bisedimet nuk janë përparësi e tij. Presidenti i Shteteve të Bashkuara dhe Departamenti i Shtetit përgëzuan Kosovën me rastin e përvjetorit të pavarësisë, duke bërë thirrje që të vazhdohen përpjekjet për një marrëveshje me Serbinë, e cila në qendër ka njohjen e ndërsjellë, dhe që këto përpjekje të shndrohen në përparësi të qeverisë së re. Përvjetori i 13 i pavarësisë e gjen Kosovën me një skem politike të ndryshuar rënjësisht, e cila trashëgon probleme të vjetra, përfshirë edhe situatën e rënduar ekonomike nga pasojat e COVID-19. Kosova vazhdon të jetë e fundit në rajon në procesit integruese dhe qytetarët e saj janë të vetmit në Evropën Jugëlindore që nuk mund të udhtojnë pa viza në vendet e zonës Schengen. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.